Pikërisht lidhet kjo edhe me faktin që banorët e fshatit të Rrjollit nuk u njihet e drejta legjitime që kanë mbi tokat e tyre në zonën e Velipojës dhe ndërkohë në vitin 2024 me firmën e Edi Ramës si kryetar i KKTU-s dhe Belinda Ballukut si ministre e industrisë, pra kjo si hapësirë, kjo tokë u është marrë në mënyrë të padrejtë dhe i është dhënë një oligarku Bashkim Ulajt për të ndërtuar aty një resort të madh turistik. Kjo është padrejtësia e radhës që u bëhet në këtë rast banorëve të Velipojës, po them, por që u ka ndodhur më parë gjithë banorëve të Bregdetit, u ka ndodhur, do t'u ndodh, besoj kam frikë edhe banorëve të Zvërnecit, do t'u ndodh edhe banorëve të zonave malore të Shqipërisë me këtë që konsiderohet paketa e maleve, pra praktikisht shpronësim i pronarëve të vegjël, të cilëve për 35 vjet nuk u është njohur e drejta mbi pronën dhe mbi zhvillimin e saj dhe thjesht kalimi i saj tek këta që quhen investitorë strategjik, që janë thjesht oligarkë të lidhur ngushtë me Edi Ramën dhe me Belinda Ballukun.